Më pak se 24 orë pas verdiktit të kryeministrit Rama, Zanaçela u prezantua nga ministrja Kumbaro në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit të Ansamblit Popullor, si drejtuese institucionet më të lartë të artit në vend. Producentja Çela mbante në dorë platformën e përzgjedhur si fituese në garën për drejtimin e teatrit, ndërsa përballë kishte çdo punonjës të këtij institucioni, të cilëve zgjodhi të drejtohej me këto fjalë. Duke ruajtur dhe mbështetur në traditën shumë të vyer që Teatri i Operës Baletit Ansambli Popullor ka, të japim teatrit ton karakterin e një teatri kozmopolit. Vetëm përfshirja në rrjetin vibrant europian të teatrove do na mundsoj të gjithë së bashku që ne të arrisim teatrin ton, ta kthejmë teatrin ton në një institucion të ekselencës, të edukimit dhe të inovacionit. Një aspekt shumë i rëndësishëm do të jetë sigurisht edhe rritja e audiencës. Ne nuk duhet presim që komuniteti të vi tek ne. Ne do ta mirëpresim spektatorin, por sigurisht që ne duhet shkojmë edhe atje ku komuniteti jeton. Reforma vjen të mbetet kryefjalë e institucionit, ndërsa rekonstruksioni i teatrit dhe vijimi i sezonit artistik mbetet sfidë. 7 shtatori do të jetë dita kur jo vetëm do të prezantohet projekti që do të zbatohet për rekonstruksionin e tij, por ndërkaq prej janarit konfirmohet se publiku i operas kombëtare do të ndjek gjithçka në teatrin alternativ, skena e re, deri në përfundim të rekonstruksionit të rësor të tij. Të gjitha shqetësimet lidhur me lëvizjet e trupave isho pa arsye, të panevojshme dhe konfirmoj që nuk ndryshon asgjë në trupat e teatrit të operas dhe baletit. Së dyti, po konfirmoj që ne kemi filluar procedurat për rindërtimin e teatrit të operas dhe baletit. Ju e dini më mirë se sa unë se kushtet në cilat ju punoni nuk janë kushtet që meriton cilësia e punës që ju prodhoni. Por deri në fund të dhjetorit, teatri do të vazhdoj me program të plot. Ministrja Kumbaro dhe drejtuesja e re e operas, me gjithë debatin publik dhe përfoljen se ajo e Ilir Kernit, që një dorëheqje e detyruar, u kujdesën të falenderojnë ish drejtorin për gjithçka bëri në 3 vjet.